duhet ndaj sot me gjithë qytetarët shqetësimin për situatën shumë të pazakontë që është krijuar gjatë këtyre 3 javëve të fundit me zjarret që kanë rënë në zona të ndryshme të vendit. Është një situatë shumë shqetësuese, sepse dëmi i shkaktuar është vërtet i madh. Janë ndjekur deri tani mbi 245 hektar pyje dhe kullota, ndërkohë që në shumë raste zjarret ende nuk janë vënë plotësisht nën kontroll. Është një situatë shumë shqetësuese, edhe pse me vjetra efektiv të forcave të armatosura sot janë duke punuar pa pushim, në kushte shumë të vështira dhe të rrezikshme për të çuar këto zjarre, dhe sidomos për të parandaluar që ato të përhapen drejt zonave të banuara, ku dëmet mund të bëhen disa herë më të rënda dhe të konsiderueshme. Përfitoj nga rasti për t'i falenderuar gjithë tadjeme dhe vajza për punën që po bëjnë shërbim të komunitetit dhe ruajtjes pasurisë përbashkët. Por sot dua të ndaj disa fakte që edhe për median, edhe për qytetarët, shërbejnë për të kuptuar më mirë pse e quaj këtë situatë vërtet pazakontë. Gjatë muajit mars janë shënuar plot 243 vatra zjari të shpërndara gjeografikisht në gjithë territorin e vendit, i bie mesatarisht rreth 8 vatra zjari apo zjarvënie të qëllimshme. Dhe pse temperaturat në fakt kanë qenë nën 20 gradë, madje në shumë prej zonave ku kanë ndodhur këto vatra zjari, shumë më poshtë se sa aq, pra dhe shumë më ftohtë apo freskët se aq. Krahasuar me një vit më parë, në të njëjtën kohë, ky numër ka qenë 0. Si vjet kemi 243 vatra zjari, ndërsa një vit më përpara ky numër ka qenë 0. Dhe pse kushtet atmosferike kanë qenë shumë të ngjashme. Dhe sado që të kthehesh mbrapa në kohë dhe të shikosh të gjitha vitet e shkuara, nuk mund gjesh një vit tjetër me këtë frekuencë zjarresh. Ajo që e bën këtë situatë edhe më të pashpjegueshme është fakti që këto zjarre janë akte kriminale, pra nuk janë ndezur, janë ndezur qëllimisht dhe në pjesën dërmuese të rasteve pa asnjë arsye përfitimi. Nuk kemi të bëjmë me zjarre të vëna për të hapur kullota apo me zjarvënie pa dashje për shkak të djegjes së mbeturinave, kemi të bëjmë me akte të pastra vandalizmi për të mos ju vënë një emër tjetër në mungesë provave konkrete që do t'i zbulojnë hetimet. Janë akte që për nga logjika dhe natyra u ngjajnë si dy pika ujë atyre sulmeve me kallëp petritoli ndaj shtyllave tensionit lartë, që ndoshta si për rastësi ka ndodhur po gjatë të njëjtës periudhë. Në këtë situatë, kur akte të tilla jo vetëm që po shkatrojnë pronën e përbashkët, por dhe synojnë të krijojnë një situatë alarmi dhe shqetësimi tek qytetarët, ju bëj thirrje të gjitha forcave politike, të gjithë politikanëve pa dallim, që të na bashkohen për të denoncuar dhe për të luftuar këtë fushat që nuk shkon në dëm të qeverisë, por në dëm të vendit. Personalisht jam ndier shumë e keqardhur, madje edhe revoltuar, kur kam dëgjuar ndonjë syresh që është rrekur të krijoj ndonjë alibi për këtë situatë. Nuk ka dhe nuk mund të ketë alibi dhe as justifikime për këto akte. Dhe nuk ka dhe nuk duhet të ketë asnjë forcë politike, pavarësisht problemeve që mund të ketë, që të mbështes apo të justifikoj, të nxis përmes dhunës dhe konfliktit akte që e theksoj nuk dëmtojnë thjesht qeverinë, por rrezikojnë të kthehen në një kërcënim real për pronën dhe për jetën e qytetarëve. U bëj thirrje të gjitha autoriteteve lokale, të gjitha strukturave të qeverisjes vendore, që në disa raste kanë qenë thuajse inekzistente. Sigurisht përpara këtyre situatave, kur minimumi që këto struktura mund të bënin me punonjësit, me drejtorët, me këshilltarët bashkiak, me administratorët, me krye pleqt, pra gjithë këtë ushtri njerëzish që janë sot në borderot e njësive të qeverisjes vendore, është të informojnë në kohë për këto zjarre dhe të veprojnë me një herë për parandalimin e përhapjes tyre. Bashkë me këta, ftoj edhe të gjithë qytetarët që të na ndihmojnë duke na informuar në kohë, jo vetëm për vatrat e zjarrit, por edhe duke na informuar kurdo ata kanë informacion për individët dhe për grupet që qëndrojnë pas këtyre akteve të qëllimshme kriminale. Shqipëria është e shqiptarve, është e fëmijëve tanë pas një dallim, sot e mot, dhe të gjithë bashkë pas një lloj dasie duhet të ruajmë pasurinë e përbashkët dhe të mbrojmë jetën e familjeve tona, karshi çdo përpjekje për të djegur dhe për të shkatruar atë që na ka dhuruar natyra edhe puna e përbashkët. Faleminderit.